Ministria e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural ka bërë madje se është konfirmuar rasti i parë i influencës aviare i tipit H5N8 në një stabiliment të shpendëve në Durrës. Një kampion i marrë në datën 19 mars, analizuar nga laboratori i referencës së Institutit të Sigurisë Ushqimore dhe Veterinarisë, ka rezultuar me prani të influencës aviare, deklaron ky institucion, i cili gjatë gjithë kësaj kohe kishte mohuar prekje nga gripi i shpendëve, të pulave që ngordhën gjatë dy javëve të para të marsit në Durrës. Ministria e Bujqësisë siguron se bëhet fjalë për rast të izoluar, duke shtuar se është vendosur karantinimi dhe janë marrë të gjitha masat për kufizimin e përhapjes së kësaj sëmundjeje. Ndërkohë, ngordhja masive e pulave në Durrës ka ndikuar në uljen e prodhimit vendas të vezëve. Kjo situatë pritet të ketë impakt ekonomik tek bizneset, duke krijuar edhe mungesë produktesh. Nga ana tjetër, vetë tregtarët paralajmërojnë se në ditët në vijim, çmimi i vezëve, por dhe i mishit të pulave do të shtrëngtohet. Ndërsa përsa i përket shifrave të shpendëve të ngordhur, ato nuk përputhen mes vetë deklarimit të pronarëve të pularive dhe konstatimit të ministrisë për katse.